Shoqata e gazetarëve e quan sulm brutal ndaj pavarësisë së mediave, propozimin e VMRO DPMNE-s për reformimin e këtij sektori dhe akuzoi se me këtë propozim qeveria po tenton të ndërhyjë në politikën, financat dhe misionin e sektorit mediatik. Propozimi vret thelbin e ekzistimit të mediave në një shoqëri demokratike, të informojnë në kohë në mënyrë kritike, të observojnë realitetin dhe të nxisë debat për çështjen me interes publik. Ftojmë LSDM, BDI-n dhe PDSH-n, si dhe Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që në mënyrë kategorike të hedhin poshtë propozimin e VMRO-DPMNE-s dhe të angazhohen për idetë ndërmjetësit Peter Van Hoyt, si zgjidhje e vetme sistemore që krijon parakushte për media të lira, tha Nasir Selmani nga Shoqata e Gazetarëve të Maqedonisë. Paksa tërthorazi, propozimin e VMRO-DPMNE-s e komentoi ambasadori britanik Charles Garrett, duke theksuar rëndësinë e depolitizimit të medjave, për të cilën si shembull i mori institucionet mediatike të vendit të tij. Me që vinë nga Britania e Madhe, ku shërbimi publik dhe kompanitë mediatike përpiqen të jenë sa më apolitike që është e mundur, instinktivisht e ndjej që tentimi për të arritur një përkraje të balancuar politike në çdo organizatë është një detyrë e rëndë. Ne duam që sikur BBC dhe në shërbimin publik të emërohen njerëz duke u bazuar në aftësinë për të bërë një punë dhe duke ju kërkuar që të lëmë pikpamjet politike në shtëpi, më shumë se sa t'i sjellin në punë. Por siç thash, kjo është çështje që duhet ta diskuton grupi punues dhe të nxjerrë një zgjidhje për cilën besojnë se është e duhura për Maqedoninë, u shpreh Charles Garrett, ambasadori i Britanisë së Madhe. Propozimi i VMRO-s parashet që pushteti dhe opozita të kenë nga një redaktor në radiotelevizionin e Maqedonisë, të ketë rritje të buxhetit të shërbimit publik për 0.3%, por edhe të mbetet në fuqi taksa radiodifuzive, të ketë ulje të gjobave për mediat si dhe të ketë ndarje të hapësirës për propagandë partijake, gjatë zgjedhjeve në bazë të rezultateve të zgjedhjeve të fundit që është kundërshtuar nga Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë.